Paraditën e kësaj të mërkure, Durrësi është përfshirë nga rreshje të dendura shiu dhe temperatura të ulta. Rreshjet sollin probleme në rrugët e qytetit dhe në portin tetar, ku disa sektor pezulluan punën. Sektori i ngarkim-sharkimit dhe ai peshkimit ndaluan aktivitetin e përditshëm dhe do të vazhdojnë të jenë pa punë deri në përmirësimin e kushteve klimatike. Sa kaq, për shkak të motit të keq, do të ketë ndërprerje të ludrimeve nga Italia drejt Durrësit. Në bazë të parashikimit të kapiteneris së portit të Durrësit mbi situatën hidrometeorologjike në rajonin e Adriatikut, pritet përkeqësimi i motit në orët në vijim dhe forca e detit do të shkojë deri në 7 BFT. Referuar dhe komunikimeve me autoritetet detare italiane dhe situatës më të përkeqësuar në krahun tjetër të Adriatikut, do të anulohet ludrimi i tragjeteve nga dhe drejt portit të Barit, të cilët ishin parashikuar për ludrim nga dhe drejt portit të Durrësit mbrëmjen e sotme, ndërkohë tragjeti i linjës Durrës-Ancona do të vijojë normalisht ludrimin mbrëmjen e sotme në orën 19, sqaroi kapiteneria e përgjithshme në një njoftim përshtyp. Fatmirësisht, deri në orët e pasdites nuk janë raportuar përmbytje në zonat problematike si spitala, shkozeti, ishkëneta dhe plazhi, sikurse edhe në zonat periferike të cilat vitet e fundit përmbyten në pak minuta rreshje.